Ishin ndarë këto dy dhe kishin fshirë të gjitha fotot. Edhe një ditë unë në aktivitetet e mia të mëdha. Nuk Qa keq e shef se Nuk fokusohem. Mos më shif ashtu se du ta tregoj këtë histori. Edhe një ditë tani unë në aktivitetet e mia të zgjeruara sociale në mbas dite që stalkeroj njerëz në Instagram, Gjithmonë. shikoj unë një story që kishte hedh ky. Ç'e kishte bërë? Na thuaj dilte Dhe funny foto, part. foto ishte një kok qeros, tull, na. Po. Edhe një me flok. Ky kishte bërë post klinikën që i kishin bërë para dhe mbjell pas. flokët Po, ky? kishin mbjell flokët. Ha. Para dhe pas. Po, para dhe pas, nga qeros me flok. Nuk ishte për qerosin tim më le, se ky ishte qerosi në këtë rast. Dhe kishte bë tag këtë gocën. Imagjino sa e Atë ka gocën që ishte la, ndarë, po, kishte dhe bërë ishte tag në shkruajt, story. Po tani, Mos ja fut kot o got. Po tani. E ke seriozisht? Po tani. Do me thënë, ai ka menduar ndoshta se një nga arsyet pse ajo është ndarë është se ky ka qenë qeros. Qeros. Qose, do e thoj. Tani ka dy, ose i kanë rënë flokët ose ka qenë qeros në linjë. Kam përshtypjen që do i kenë rënë flokët këtij. A ka qeros në lindje? Po, Jo. ka qenë. Blerta? Nëse ai ka qenë qerosi në lindje, ti meriton të jesh në burg. Po Blerta, ke parë ndonjë fëmijë qeros? Po kam qenë unë, kur kam qenë e vogël, kam qenë qeros. Burr, Thjesht moj. kam bler qeros. Unë nuk e dëgjoj, ka një problem shumë të madh. Jo. Jo, mo, jo, ka një problem shumë të madh, sepse tani nuk po ju besojmë dot më çunave se shkojnë te kjo klinika, është një klinikë shumë e famshme, aty Kjo te pra që rruga ka bërë Dibrës. ky. Mos ka qenë klinika Advance. Klinik po. Po, është një te rruga Ajo, Dibrës, ajo është e tëra atje dhe e shkojnë bëra. gjithë njerëzit për të mbjellë flokët A mund gjithë t'i bëj një dynjaja. thirrje kësaj klinikës me sa po shifja? Është bë klinika Advance si Tinderi më i ri. Swipe, a ky pas ta mbjell mirë. Ky. Jo, po ky ka dal akoma dhe më i mirë. Swipe right. Unë jam Gjesi dhe çfarë po bëni nëse nuk keni bërë akoma subscribe në YouTube Andal AL urgjent tani.